Këmbë të mbarë Qazim Laçi, forca Shqipëria, rrotullim të bukur të Jude Bellingham, realizimi dhe pafalshme. Minuta e 19, topi në rrjet, aktiv në lojë, bravo. Edhe nga Ndërkohë ky top i kthyer në qendër dhe kemi shpëtuar. Jemi me fat, ka devijuar Berat Gjimshiti, nuk i beson syve. Broja, shkon çfarë kalimi ndaj Dani Bird, është 3 kundër 2. Broja dhe gjen vetëm Kyle Walker. Provoi top të gjatë për të provuar dhe për të gjetur Armando Broja me kokë, çfarë mundësie? Jasir Asani, jo! Jo, jo! Ka bërë ndërhyrje vendimtare Konsa. Declan Rice. Çfarë marrje Harry Kane, godet, realizon e pabesueshme. Goli numër 70 me fanellën e Anglisë për Harry Kane. Ka mbyllur këtu takimin.